me bo, me më kërshit firme. Shrej, bo, pa duar, pa u shqesh, që është mujnë me bo shqesh? Aaaa, u të shqesh! A jë normal, babe? Më një arë, të më të shqesh. You're gonna be flipping tough here. Unë jam qashe ti vërna që vallon me po me më kërshit filme, i kapi ti është atë jau qeli derën me shafë që gjerë, a jau të e dalë jashtë të rësërimë. Qashe ti pjo me një vetëm shumë. Po dretë, dretë harë nuk ka. Ama nuk u marë, për një arsye, nuk u marë për me hjekë për qenë elementarë, për qenë elementarë. Sepse, kisha thonë o averë, i blejon me lekët mija. Kisha blejt 300 copa, 3000 copa, që është ti në kjerë se i kisha pas për veti të. Se ti, ma lejon mu mi jatë 5 copa në ditë, ti ma cakton mu sa mu i me piju na? No, no. Nikotina, jam trupi, jam bitë ma shumë nikotina, be. What the fuck? Po që kjo është sfida. Po, dhe? Me najt pa sigore, me najt pa bukë. Se sfit? Po që ju marë mërë mu sfidu në kështu, një marë me bo show. No show. Nuk mui me bo shok, kur kryto nëse kom në regull. Pa duan, pa u shqep. Qysh mui me bo shok? You tell me, you tell me. Si pas gjendja jote, tashtë gjendja jote, tashtë shok. Shika. Shka euforia. A duhet me bërtita? Po kesh një po s'ka kuptim kështu. Shko dina se e keni qështu nakë për nakë, mozo ma kërë. E të prove është, në dhe? Atere, në qovë se fi, ka të flesh. Ish për të ndë, mos ish për brallë. Po normal se ti shoh jati. Pa Lidhja. Po çfarë bombe Greca? Po ai vish kam shumë kamera thonë ston. Po valla, ai vish. Ti kam bërë luftë këtu duket, jo më jep. Dzitë, rupëci. E, kur të shofës nga një nga ne që hypën mrapsh në përmure këtu, e ke pasu si ato kërstë, që janë kërdoj. Hello, edhe pas atët, unë jam Gjurgji, jam Gjurgji dhe ke grabim, nuk jam... Shumë harama ju. Pa, din sa kina hitë. Ja, ja, i kina hitë. I kina hitë. Ja, si ki hitë. 15 copa, 5 i kina lumë. Beq, ato s'ke ma... Ja, më dëshprove. Po, nuk bëna shkolitë. I'm fucking disappointed from you. Shpesova që e kryna punë. Po, qatë të tepsia që ka që... Hajde, edhe ajo, posh, ajo majmunja tjetër, ajo Sara. Po, s'buhet, brate. Po, s'buhet, brate. Hajtë më shumë hanim. Shëtë! Get the f*** ushtrejo atje. A je normal o ave? Qërë, qëka i një ka, qëka më kanë dhonë, dhe Sara? Ndronë bëjshë fjallë këtu me vlejtë, më të shqit. Burim, asha zotin, më shumë në zemë një tërë filpa. Si të ndonë dritë, a zdu zome një ave. Djerit ka dritë, kur më shumë nërë të ranohë për mu. Shë në gojnë më kërëta. Një këmëtoj që i tripër që shkurja që i budov me me haaa, u të shesh. A mërë këtë kërë, që shmuj me qëndruna, unë jo njështë e 4 orë ka gjurë. Se përbalove të pëse vjenë. Ja moshe madhë, se përbalove të pëse vjenë. Kërë pas edhe unë babin ti. Zikë që gavë që it's gonna be tough. It's gonna be flipping tough here. Edhe një dy djetë knaqëni me Gjugjin që shto kur t'ja njësi mu prishone, mu boj kërë. Djetë, djetë një one.